Kryetari të bashkisë Eimaras Jorgo Gori është hequr shtetësia greke. Vendimi është firmosur nga ministri i Brendshëm Panayotis Skurletis. Vendimi i publikuar në fletoren zyrtare shmar mbështetur në nenin 17 ligjit për shtetësinë. Nenin fjalë parashikon se shtetësia greke hiqet në rastet kur shtetasi i cili jeton jashtë Greqisë, vepron pro atij vendi dhe kundër interesave të Greqisë.